Rreth 300 persona preken çdo vit në Fier nga smundje cerebrale ose siç njihen në mjeksi nga iktusi. Përmjekja neuropsikiatri Ilda Kerri ka një tendencë në rritje të kësaj smundje duke prekur dhe moshat e reja 20 vjeçare. Por nëse ndërshkaqjet kryesore renditet abuzimi me alkolin, drograt e ndryshme dhe duhani, neuropsikiatria ngre shqetësim për neglizhencë të shenjave të para që shfaq kjo smundje, si pamundësia për të lëvizur ndonjë gjymtyr të trupit apo për të folur. Më parë konsideroheshin moshat mbi 60-70 vjeç, kurse kohët e fundit janë para raste edhe në mosha shumë të hershme. Më rëndësishme është fakti i parandalimit të ndodhjes së AVC-ve. Dhe kjo ndodh vetëm kur njihen faktorët e riskut. Mjekimi i mirë i hipertensionit, rritjes e nivelit të yndyrnave në gjak ose hiperlipidemis, diabetit, patologjive kardiake, çrregullimeve të koagulimit të gjakut. Sëmundja aksidenteve vaskulare cerebrale është shkaku i tretë në botë për vdekshmërinë e njerëzve pas sëmundjeve kancerogjene dhe atyre të zemrës.